Në Komisioni Regulator për Energjitë kanë arritur të gjitha kërkesat për çmimin e Rrymës dhe nëse pranohen, kjo do të thoshte rritje të saj për 13%, thot kryetari Komisionit të Regulator për Energjitë Marko Bislimovski. Në periudhën e vijim do t'i analizoj kërkesat, ndërsa vendimin do t'a kumtoj rreth datës 20 të muajit në vijim. Bislimovski kumtoi se elektrodistribuimi ka kërkuar rritje të çmimit për distribuim prej 32%, Memo operatori në tregun e energjisë elektrike prej 83.3%, ndërsa Mepso si operatori sistemit përques prej 53.51%. Përqindja që kërkon Memo, sipas tij në shikim të parë është numër I madh, por ndikimi I Rrymës është 9.05%. Ndikimi I përgjithshëm I çmimit të Mepsos ndërkaq që është diçka në 5%. Nëse I pranojmë të gjitha këto kërkesa, atëherë do të thoshte rritje çmimit të energjisë elektrike prej 12.75% përkatësisht prej 13%, deklaroi Bislimovski. Kërkesë nuk ka parashtruar, vetëm EVN Home për shkak se nuk e din se cili do të jetë çmimi sipas të cilit do të furnizohet nga EMV, prodhuesit autorizuar dhe nëse ka nevojë nga tregu I lirë.